Dokumentat e gjetura në automjeti ku pothuajse prokurori Arjan Doja nuk kanë lidhje me dosjet e vjedhura në prokurorinë e Durrësit. Kjo është provuar për Radio Televizionin Ora nga grupi hetimor i cili që prej datës 1 nëntor heton atentatin ndaj prokurorit Arjan Doj, Aleksandër Laos dhe Andi Malokut. Të njëjtat burime deklarojnë se akoma janë në pritje të rezultateve të analizave të ADN-s, të cilat nuk i kanë bëritur prokurorisë për të ndihmuar në krijimin e profilit të personave që janë ndodhur në automjet, i cili dyshohet se është i autorëve. Gjithashtu mësohet se hetuesit nuk po i ndihmon zbardhja e kamerave të sigurisë së objekteve që janë sekuestruar përgjatë autostradës për të kthyer makinën e autorëve dhe kohën kur janë vënë në ndjekje të automjetit të prokurorit, kjo për shkak të cilësisë së dobut të tyre, të vendosura qoftë në autostradë si dhe në objektet private, megjithëse ligji për sigurinë parashikonte pajisjen me kamera të cilësisë së lartë. Gjithashtu dy të plagosurit Arjan Doj dhe Aleksandër Lao pritet të dalin gjatë ditës së sotme nga Spitali Rajonal i Durrësit, pasi gjendja e tyre është përmirësuar dhe do të merren në pyetje nga prokurorët. Nga hetimet e deri tanishme në prangat e policisë, ka përfunduar vetëm një autor i dyshuar, Edian Raja, i cili është lënë në masën arrest me burg, masë e cila është ankimuar dhe pritet të shqyrtohet në 20 nëntor në apelin e krimeve të rënda.